First of all, I'm very happy to be here with the mayor. We had a very good discussion about ongoing project, the future project. Së pari më lejoni të them që ishte kënaqësi që isha këtu në Vlorë së bashku në krah të kryetarit të bashkisë dhe ne arritëm që të diskutonim disa çështje shumë të rëndësishme që kishin të bënin me projektet që po vazhdojnë në Vlorë. As you know, there are three big projects that we have been funding: the waterfront, the wastewater management plan, and of course the bypass. Siç e dini ju, ne kemi financuar në fakt 3 projekte madhore për zonën e Vlorës që kanë të bëjnë me lungomaren, me planin e menaxhimit të ujërave të zeza, por po ashtu edhe me bypassin e Vlorës. These are among the biggest projects the European Union has funded in Albania. These are not the last one, of course, that will support Vlora. Këto janë disa nga projektet më të mëdha që të cilat ka investuar Bashkimi Europian në Shqipëri, pra dhe këto janë bërë në Vlorë dhe këto nuk janë të vetmet, por do të vazhdohen në të ardhmen. And I'm happy to announce, after having agreed with the mayor, that the Europe Day, the 9th of May, will this year take place in Vlora, and we hope to celebrate something very important. Dhe jam shumë i kënaqur që pas dakordësimit që patëm me kryetarin e Bashkisë së Vlorës të njoftoj përpara jush pra që festimet e datës 9 maj e ditës së Europës si vjet do të bëhen këtu në Vlorë dhe shpresoj që përveç datës 9 maj ne të festojmë edhe ndonjë gjë tjetër. It's a very important week, I understand, for the city. It's a very important week for Europe. So the city in Europe is the perfect synthesis. Kështu që ne e dim që kjo javë është një javë shumë e rëndësishme për qytetin e Vlorës për çeljen e sezonit të turizmit, por kjo është një javë shumë e rëndësishme edhe për Bashkimin Europian në përgjithësi, pasi ne festojmë pra të gjithë javën e Europës, kështu që qyteti i Vlorës në BE, kjo është një gjë shumë e rëndësishme. Zoti Ambasadori, që propozua Vlorë për ditën e Europës? Why did you propose Vlora as the city in which EU Day was going to be celebrated? I think Vlora is a city projected in the future, and it's a city where the European Union has invested a lot. Unë mendoj që në fakt Vlora është një qytet I cili është projektuar drejt së ardhmes që tani dhe në fakt është një qytet në të cilin Bashkimi Europian ka investuar shumë. And therefore it's a perfect place to look at the future. Dhe për këtë arsye ishte qyteti dhe bashkia perfekte për t'i hedhur sy drejt së ardhmes. A ka shanse që të çelen negociatat përpara summitit të Zagrebit? Negotiations prior to the summit in Zagreb? You have seen that yesterday the European Commission has proposed a new methodology which goes in the direction of the request of several member states. Ju e keni parë dje që Komisioni Evropian ka shpallur një metodologji të re për këtë çështje, e cila shkon pra në të njëjtën drejtim që kanë kërkuar disa shtete anëtare të Bashkimit Evropian. This will be discussed now in the Council. At the same time, Albania needs to continue to make effort before the decision this spring. Dhe kjo do të diskutohet tashmë në Këshillin Evropian, ndërkohë që Shqipëria duhet të vazhdojë përpjekjet e saj edhe gjatë pranverës. Metodologjia e re. The new methodology, does it add or reduce the chances of Albania to open negotiations? I think it's the step very much in the right direction. Albania will be in a position to present itself at the rendezvous in March in a very good position, in my view. Unë mendoj, pra për mendimin tim, është një hap në rrugën e duhur në fakt, pasi Shqipëria do të ketë mundësinë që ta prezantojë veten në mënyrën e duhur në atë pikë takimi që do të kemi në pranverë të këtij viti. You probably know me by now. I'm optimistic but also realistic. So I will be waiting for these 7 weeks for additional efforts by the Albanian government, and hopefully the government and the country will be in a good position when the time comes.
Ju më njihni tashmë, unë jam vërtet optimist, por jam edhe realist, kështu që gjatë 7 javëve në vijim, ne do të vazhdojmë që të presim pra që të ketë përpjekje dhe rezultate të tjera në mënyrë që Shqipëria në atë pikë takimit të jetë pikërisht aty ku Okay. Konferenca e donatorëve për sa i përket të prekurit nga tërmeti in relation to the terrible earthquake of the 26th of November. Is there anything concrete in relation to the engagement of the donors in this regard? We are working very hard, believe me, to prepare this conference. Yesterday we presented a report that identified the damage and losses that Albania has suffered, but also the needs of Albania. Më besoni që në fakt ne po punojmë fort, vërtet shumë për këtë dhe organizimin e kësaj konference, siç e dini në fakt dje ne arritëm që të prezantonim pikërisht se cilat kishin qenë dëmtimet në Shqipëri pas tërmetit, por edhe cilat janë nevojat me cilat përballet Shqipëria tashmë pas kësaj fatkeqësie natyrore. I can tell you that there will be more than 100 countries present at very high level. With a strong will to help Albania. Albania has been treated already as a member state by the rest of Europe. Mund t'ju them që në këtë konferencë do të jenë të pranishme më shumë se 100 shtete, do të jenë të pranishme po ashtu në nivel shumë të lartë, pra në nivel qeveritar të lartë, dhe mund t'ju them që në mënyrën se si janë bërë gjërat nga Bashkimi Europian në lidhje me Shqipërinë, Shqipëria vërtet që është trajtuar sikur është shtet antar i Bashkimit Europian. Si është Bashkimi Europian? And how does the EU see the new structure of the Albanian government, the power of the law operation? How do I see it? How does the European Union see Well, it? we have already made a statement about it this Sunday. Ne në fakt kemi bërë tashmë një deklaratë për këtë çështje dhe kjo deklaratë është bërë ditën e diel nga ana jon. We believe that what we call follow the money has proved to be an effective way to fight against organized crime. Ne besojmë që parimi ndiq paran është në fakt mënyra efikase për të luftuar krimin e organizuar. This law goes in that direction and show the political will to address the problem. Kjo gjë shkon pikërisht në atë drejtim, tregon vullnetin politik për ta trajtuar këtë problem. However, it's very important now the way this law is being implemented, and we are following very closely the implementation. Megjithatë, mënyra se si do zbatohet ky ligj është shumë e rëndësishme dhe ne po e ndjekim nga afër zbatimin e këtij ligji. It's important that the operation by the new structure happens in full respect of rule of law and of the fundamental rights of the people involved. This is for us very important. Është shumë e rëndësishme, pra për ne është shumë e rëndësishme që kjo strukturë e re pra të ndjek natyrisht jo vetëm të gjitha parimet që kanë të bëjnë me sundimin e ligjit, por edhe gjithçka që ka të bëjë me të drejtat themelore të njerëzit. It's also important that the new structure works under the direction of a SPAC. Po ashtu është shumë e rëndësishme që kjo strukturë e re të punojë dhe të funksionojë në udhëheqjen e SPAC-ut. What I can tell you that we are following very closely the implementation. I am in contact with the Minister of Interior, but also I will be meeting next week the chair of SPAC. Unë mund t'ju them pra, siç e thash tashmë, që ne po e ndjekim nga afër zbatimin e këtij ligji, të gjithë punën që po bëhet. Jam në kontakt të përditshëm me ministrin e Brendshëm dhe javën që vjen do të takohem te udhëheqësit e SPAC-ut.